ky ligj do të kaloj, ne do të gjejmë votat. Pse nuk e ktheni edhe një herë në komisionin e ligjeve për ta ka procedura dhe Zoja nuk e di. Zoja vërtet ka qenë në kohën kur zoti Basha nënshkroi marrveshjen për të ndjekur problemet edhe për të marrë ca ministri dhe nuk e njeh realisht se cila është procedura. Nuk mund të tani teket zotit Basha, se nuk kthehet edhe teket zotit Basha, që ta rikthej një herë me qenë se i doli gjumi zotit Basha. Ktu nuk flitet në këtë mënyrë. Ktu ka një procedurë të saktë, do të jap përgjigje dhe asaj. Ktu ka një procedurë të saktë. Dhe gjitha kjo ndodh pasi nuk ka vullnet për ta diskutuar këtë gjë aty ku është për diskutuar. Pra në komisionin e ligjeve, në komisionin e sigurisë kombëtare, në komisionet të cilën e marrin analizë amnistinë. Dhe këto duhet debatuar. Nuk mundet tani zgjohet zoti Basha dhe thot pasën dhe unë jam mendament. Madje sot në intervistën e tij zoti Basha ndoqi që diku në lëvizje thoshte që unë jam dakord që ti falim dhe ato që na kanë sulmuar ne, jam dakord ta shtri pistën. Po pse më tani kur ja pyesin gazetarët është dakord, si u bëka kjo? Ne jemi me një institucion parlamentar të cilën marrë një vendim marrje të gjërë, nuk bëhet ajo mirë, dakord jam unë të zotit Basha. Ta shtrim këtë, ti palim dhe protestusit tjerë. Tani për dalë dhe pyetja. Ne nuk e kemi fare idenë e këti drafti, kemi rënë vetëm në parim dakord, por nuk është pse duhet bish parim me zotin Basha, kush është zotin Basha, zotin Basha është një deputet i thjeshtë, i cili duhet ta ushtrojë votat edhe të Partisë Demokratike, duhet ta konsultoni me të apo jo. Pikërisht, jo vetëm të zotit Basha, ne nuk kërkojmë votat të zotit Basha, as të zotit Berisha. Ne kërkojmë votat e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, atyre deputetëve të cilët mendojnë që kjo është një diçka që u vjet në shërbim qytetarëve, sepse atje ka nga vendimet e gjykatave ka individ të cilët janë futur në burg sepse kanë ndërtuar në tokën e tyre, se ky është legjislacioni shqiptar. Dhe këtë kërkojmë ne që t'ua falim këtë. Kështë mundësi që është dhënë, ky dënim të falet. Ne kërkojmë që i për individ të cilët kanë kryer aksidente automobilistike, ky falet. Në tërsinë e përgjithshme, kërkojmë që për individ jemi dakord për amnistinë. Absolutisht është diçka morale. Po nuk janë dakord, nuk janë dakord, se po të ishin dakord. Atëherë po i bëj një pyetje zonës. Po i bëj një pyetje amnistisë. Po pa diskutim që po i bëj një pyetje zonës së Zeu. Po pse është ndryshuar mundësi që të vjek edhe deklarata të deputetëve? Po ju bëj një pyetje, po ju bëj një amnistisë. Po ju bëj një pyetje reale zonës. Problemi është, a mund më thoni zonë drafti, me që juve e keni qumtuar, e keni studiuar draftin e amnistisë, dini dhe këto skenimet që janë futur me hile apo me kaltroje. A mund të më thoni cilët janë individët publik që përfitokan në këtë rast? Mund të më japësh një emër? Më thuaj një. Sepse është janë të përjashtuar të gjithë ato. Po nuk është nevoja që të flasim. Po mirë, një emër që shqetëson këto. Ja po a themon, asnjë individ publik nuk përfiton nga hetimi që po i bëhet nga gjykata e krimit organizuar. Neve na shqetëson mënyra tim zare. Këtu thuhet, cila është mënyra? Ja të lutem, lexoj. Neni 5.c. Do të ketë ulje të dënimit për të dënuarit me vendim të formës së prerë nga gjykata speciale. Po, është normale. Po nëse ke këtu bëhet fjala apo edhe për ish zyrtar, nëse ke po më mund ta marrim për ta kuptuar publiku, jo për ta kuptuar me 1 2 3 vite. Po ta kuptuar. Ky është jetë e opozitës që është bërë. Atë vetëm ajo po është bërë edhe pika 3 e neni 6 në lidhje me deklarimin e pasurisë. Pra është në mënyrë tinzare, prandaj dhe ka reagime. Për ta kuptuar qytetarët, sepse Zoja s'do ta kuptojë dhe s'ka për ta kuptuar ndonjëherë. Për të dalë, të lutem. Qytetarët duhet ta kuptojnë, vetëm një gjë. Që në këtë rast, në qoftë se një individi me vendim të formës prerë, i cili është akuzuar dhe ka marrë një vendim gjykata për vrasje. Më kupton? Ka vrarë dhe ka marrë një dënim gati mbi 25 vjet. A marrim shembullin e thjeshtë. Në këtë rast këtë individi po prit do ta shpjegoj që dalë në pikë. Nëse në rastin konkret këtij vrasit, i propozohet që të falet një vit, më kuptoni? Po kështu do i falet dhe atij individi i cili ka kryer veprim kundër shtetit. Marrim rastin e ose rastin më ekstrem të trafikimit